drita tonë, këto janë lullet tonë, rishonet e orta, këto në zamër, edhe këtu po shkumi drejt, lavdi për jetë dëshmorve, lavdi dritave tona, lavdi për jetë, velit kalazi, lavdi, imri, curi lavdi, lavdi dritave tona, për jetë e matë, Ramadan Shiti që ku janë, ingus me i mërë gavazin ka nëra 2007 në bashkë, ke lavdi për jetë në matë. Izet Bushi ka obrojen ushtri slave, lavdi për jetë. Shumirën për një mbajta. Po, qashtu duhet, me një mbajtë se meritot. Ki komplekson shërët, zot, e ka bo kompleksin. Gjila në jo. Një forëtor atë. Se me të thoi që i ka posën për veturin para një avit. Po qashtë? Po qashtë. Dija që ti asishtë? Jashtë në kohë. Në Acuri, e o Gjimitri. Po brodan. Ishem se din Suma. Lëvaj komandantit të rrugit. Po po. Nuri Bushi. Këtu e këm posë bashkë luftarën. Lavdi për jetë, 66. Këtu jena të generali nga Furduku, nërë Kotlin, brigoda nga Furduku. Në që la mbanë e mësot? O, e mon amin e shajtë, atë mërat lavdi dritave tona për jetë. Na jemi krenorë që jemi familje të shmurëve dhe jemi edhe zutën e kalonë me morë armën, me luftuë dhe konë bashkë, po krenorë me familje të tonë, nuk e arraj drita tonë për jetë, lavdi për jetë të matë gjithë të shmurëve. Që zutë i ka do është të lunë e ti, edhe kejtë atë sprova që ke përjetu e ke, o për zutë i ka kalonë fuqinë në konë bashkë, në konën sadë. Po së të likës, lavdi dhe smurve, lavdi dhe i tavetuna. Në tashtë e kam bo me kod mundësh me historinë nga furë, historinë e nërizë, po se... Po qashtë, shumë njerë kanë bo, lavdi dhe i tavetuna, perenia e shpërbërë. Në të manë, që fotë të manë dhe shumë.